3 mil certo na conferência intermédia, metem toxa nisim percent bete economike, politike dhe diplomatike kundër Serbisë dhe Bosnës. Alianca e biznesit ka realizua një studim hulumtues nga data 15 prill deri me data 15 maj, ku ka përfshije 6 mujorin e taksës dhe si respondent kanë qenë më shumë se 500 veta, biznese dhe konsumator, lidhur me efektin e taksës 100% në ekonomin e vendit. Bizneset dhe tregtarët kanë gjetur me njëherë partner të ri, kanë zavendësuar shpejt produktet dhe në këtë kohë ka pas edhe rritje të çmimeve të lehta. Gjithë kjo është në kundërshtim me pohimet të disa zyrtarëve qoftë të Serbisë apo qoftë tregtarëve që pa produkte serbe mund të ketë katastrofë humanitare, çrregullim të tregut dhe do të ketë mungesë të produkteve. Kjo del se nuk është e saktë. Kosova nga kjo ka pas përfitime të mëdha në aspekt ekonomik, diplomatik, politik dhe negocius. A kjo bëja vlerësën se taksa 100% është betej politike dhe diplomatike dhe ekonomike kundër Serbisë dhe Bosnes. Taksa ndali hovin e negocimit për ndarja për korrigjim të kufive mes Kosovës dhe Serbisë dhe këtë e vërtetoj edhe samiti i Berlinit. Pse taksa ekonomike dhe politike dhe pse diplomatike? Si pas deklarimeve të presidentit Vučić, ditë më herët, thanë se ka humbje rrëth 300 milion euro të eksporteve në Kosovë. Gjë që duhet besohet. Por, si pas deklarimeve të doganave të Kosovës, del se Serbia ka pas më pak importe në periudën e njëjtë rrëth 230 milion. Por ku mbetën 70 milion mes të në dy deklarimeve? Do të thotë këtu, gjatë gjithë kohës të kaluarën ka pasë kontrabond dhe informalitet. Prandaj, efekti saj është se është nal edhe kontrabonda. Dhe kjo ka pasë efekt të mirë. Ne i kemi nda këtë kontrabond se ku kanë mujtë tjenë 70 milion gjatë periudave të kaluara, ku nuk përputhen shifrat. Dhe ne kemi vlerësu se ka pas kontrabond të drejtë për drejtë në Kosovë, ka pas kontrabond në Serbi, ku dokumentat dhe maldrat gjeje nisë për Kosovë, ka pas shpërlarje të dokumentave dhe kështu që produktet kanë metë vetë në Serbi. Pse është taksa politike? Sepse ngriti zërin kundër dhe për edhe në Kosovë edhe në Serbi. Kjo toks ka të reguar se i ka dhonë qëndrushmëri shtetit Kosovës. I ka dhonë brendit Republikës të Kosovës një fuqi në arenë ndërkomtare. Po në anën tjetër edhe në vetë Serbi, Serbia duke e luftu toksen e ka ngritë edhe më shumë tentimin e epitetit të vetë udhëheqës në Serbi karshi opozites. Pse është diplomatike? Sepse alarmoj tër komunitetin ndërkombëtar. Dhe taksa kthej vëmendjen ka problemi pa përfunduar mes Kosovës dhe Serbis. Duhet përmeni dy rastet të cilat nuk ishin ndodhë më herët. Letra e presidentit Trump dhe samiti Berlinit dhe tash i Parisit që do të ndodhë. Pikrisht është efekti taksës. Efekt i cili
Kosovën tenton që me kamgullsin e institucioneve të shtetit ta ngrit edhe më lartë drejt antarësimit në për mekanizma të ndryshëm ndërkombëtar të cilat kanë qenë të penguara nga Serbia. Por, kur thëm diplomatik, edhe hovi i Serbisë për të lëbuar kundrej politikës diplomatike në Kosovë muajve të fundit ka rëmje. Do të thotë, ka pas efekt këtu edhe pozitiv. Por çka janë të gjeturat në si pas këti analize apo si pas kësaj këti hulumtimi? Rezultatet e kësaj janë tepër të mira. Në pyetjen se sa ka ndikuar masa e taksës 100% tek bizneset e juja, nga respondentet kemi marrë përgjigje se 55% janë përgjigjë pozitivisht. Do të thotë, kjo taks ka ndiku pozitivisht 55%. 30% janë përgjigju negativisht, se ka ndiku keq. Por, rreth 15% nuk kanë dhonë deklarat sepse nuk kanë pas lidhje në biznesi dhe aktivitetin tyre ekonomik me tregun e Serbisë. Por në pyetjen tjetër, sa është rritëshitja produktit tuaj në këtë kohë? Këtu kam pas mundësi 5 sektor të ndryshëm të intervistohen, një nga ta sektorin ndërmjetësisë thotë se ka pas rritja e shitjeve të aty në produkteve rreth 20%. Industria ushqimore thotë është rritë rreth 20%, transporti vendor është rritë rreth 20%, tregtia, shërbimet dhe tjerat ka 5%. Do të thotë, nga kjo del që të gjithë jenë rritë nga pak. Por, sa është rritë numrit punësuarve gjatë kësaj periudhe? Prapë, industria ndërtimore, thotë ka, jemi rritë për 30% dhe këto duhet të ndajmë sepse ne dimi se jena në sezon të ndërtimit dhe këto rritje kanë mujtë ndodhin edhe për shkak taksës, po edhe për shkak vetë sezonës. Në industrinë shqimore rreth 25%, transport jenë rritë, do të thotë, me punësime të reja, rreth 15%, në shërbime tjera 5%, kurse nuk ka pas rritje rreth 25%, që kjo lidhet me ato të mahershme që thot rreth 30% s'ka pas ndikim në biznesin e vetë. A është zvoglu produkti juaj, nuk ka pas asni përgjigje, s'ka pas zvoglim nga kjo. A keni pas vështërsi të bëni zavendësimin e produkti tuaj? Prapë këtu deklarojnë se 55% nuk kanë pas vështërsi. 25% kanë pas vështërsi. Dhe kjo del që rreth 20% nuk kanë pas vështërsi as parë, në asë një formë, apo nuk janë përgjith, sepse nuk kanë pas tregun e Serbisë, po kanë gjatë gjithë kohës kanë punu me tregjet e reja. Po në pyetjen tjetër se nga cilë shtete janë furnizue gjatë kësaj kohë. Shtete Bashkimit Evropian marrin përqindjen më të madhe, rreth 20%. Shqipëria dhe Maqedonia kanë rreth 15%. Turqia ka pas një rritje më të madhe se vendet tjera, po ashtu edhe Azia dhe vendet tjera. Prandaj, zavendësimi i importeve nga Serbia është bërë kryesisht nga Shtetet e Bashkimit Evropian, janë bërë nga Shqipëria dhe Maqedonia që pothuajse tek Turqia merr pjesë më shumë aja pjesa e importit të teknologjisë dhe disa lëndë së parë. A ka pas dhe si ka pas rritje të tregjeve në këtë periudhë? Këtu rreth kësaj mund të themi se
ka pas përgjigje të ndryshme. Materiali ndërtimor është ka pas rritje. Lëndë e parë ka pas rritje. Medikamentet medicinale kanë pas rritje, por gjitha këto përshkruhen më vonë se kanë pas rritje jo për shkak taksës, por për shkak të rritjes së tregjeve, të ndryshme tregjeve globale. Dhe këtu ja përgjigjen më së miri pse janë rritë çmimet dhe faktorët e rritjes. Thotë rreth 55% janë për shkak se Kosova nuk mvalet nga prodhimi vet, por nga prodhimet e tregjeve globale. Do thotë për shkak se janë rritë produktet tregjet globale dhe ne importojnë dhe kjo ka qenë arsyeja. Për shkak të rritjes së disa produkteve që janë rritë kërkesat. Rreth taksës ato produkte që janë rritë, thotë janë rritë vetëm 10% që i dedikohet kësaj. Por në pyetjen tjetër, a keni besim në prodhimin vendor, në krahasim me prodhimet e huaja, këtu kemi rritje të besueshmërisë nga një hulumtim i herës të kaluar që ka qenë dikon rreth 55%, tash është rreth 60%. 25% thojnë, jo, nuk kemë besim, kurse rreth 15% thotë nuk dinë t'i dalojmë, se cilat janë ato të hujat apo tonat. Këtu vlen theksohet se dalimi i produkteve tash është shumë i lehtë me vendimin administrativ të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për vënien e flamurave tek produkti. Në një pyetje tjetër se nga cilët vende i preferoni më shumë produktet. Prap neve na prin këtu Evropa dhe besueshmëria në produktet e Evropës rreth 25%, Kosova dhe Shqipëria thot rreth 35%, Turqia dhe vende tjera. Dhe në pyetjen tjetër, a ishte vendimi drejt i qeverisë për taksën? Rreth 96% janë përgjigjë se po, 3% jo dhe 1% nuk e di. Këto e kena një tjetërën, i lutëm, ma herët. Këto e kena një dalim nga herë e kalume. Qeveria a duhet të tërhesh vendimin e taksës? 85% kanë thonë jo, 14% po, 1% nuk e dim. Nga hera e kalume, kjo ka pas ndryshim ku në këtë pyetje janë përgjigjur 98% se nuk duhet hiqe taksa. Tash kemi një rëmje të kësaj përgjigje. Rreth rekomandimeve dhe rreth ngritjes së çmimeve. Dua t'ja kaloj menaxherës Lumni Ajdini fjalën për të cilën. Faleminderit kryetar të nderuar përfaqësues të mediave. Në fakt nga prezentimi që e bëri kryetari zotëri Shahini, më mbetet vetëm se një pjesë e shkurtë ta bëjmë siç e tha edhe kryetari, OKB-ja gjatë këti studimi hulumtues ka konstatuar se sa do të thonë taksa 100% ka rritë çmimet. Nga prezentimi që u prezentua më herët, ne në fakt kemi bërë se kemi analizuar se kemi një rritje të lehtë të çmimeve, do të thonë në krahasim me periudhën e njëjtë të një viti më parë është rritë do të thonë 1.5% ku variron deri 2.5, mandej prodhimi vendor 30%, punësimi vendor 20%, besimi në prodhimin vendor është rritë 60%. Mandej besime në qeverinë e Kosovës për vendimin e kësaj takse është 90%, ndërsa importi nga Serbia ka një rëmje drastike, të më thëmë prej 98.2%. Sa i përket rekomandimet për qeverinë e Kosovës, ne në basë të studimi hulumtus, kemi rekomanduar këto, sepse qeveria Kosovës duhet të jetë më e vendosur për të ruajtur sovranitetin në teritorin e Kosovës, duke shtuar kontrol shtesë, sidomos që në vendoset në pikën 1 dhe 31 në brezin kufitar me Serbin, pjestar shtes
të dogonave të Kosovës dhe policisë së Kosovës për të parandaluar kontrabandën dhe duke luftuar informalitetin. Nga prezentimi u tha se so ka arritë, domethënë mes shifrave, so ka qenë informaliteti dhe kontrabanda pas toksës, domethënë pas marrjes së vendimit për toksën 100% ndaj produkteve të Serbisë. Mandej, çfarë është rekomandim që do t'i ndihmojë prodhuesve dhe shërbyesve të Kosovës apo biznesit të Kosovës, është kemi si rekomandim për qeverinë, është që të hiqet edhe taksa për grur, misër, miell, vaj, detergjent, edhe në produkte tjera esenciale që ndikon këto në shpotën e konsumatorit. Pashtu kemi kërkuar që të hiqet edhe akciza për prodhuesit e pijeve jo alkoolike, se është një sektor shumë i rëndësishëm dhe i zhvilluar në Kosovë. Mandej, çka është edhe për 17 vite me radhë, çfarë ka kërkuar Alianca Kosovare e Bizneseve, që të mbështetet dhe të promovohet prodhimi vendor, qoftë përmes politikave fiskale, qoftë përmes projekteve të ndryshme, grandeve që të jenë të konkurrueshme, qoftë në Kosovë, në rajon, po edhe në vendet e BE-s dhe më gjerë. Mandej, çfarë janë rekomandimet për biznesin vendor? AKB gjithmonë gjatë gjithë kësaj kohe që ka promovuar prodhimet vendore ka bërë thirrje që prodhues kosovar që të rrisin cilësinë e tyre, si dhe të kenë, domethënë, zgjerim të kapaciteteve prodhuese, po ashtu të kemi edhe sasi të mjaftueshme për konsum që lidhet me rritjen e kapaciteteve prodhuese. Mandej, të kemi edhe prodhim dhe import të çmimeve të konkurrueshme, si dhe të kemi furnizim të produkteve të mjaftueshme për konsumatorët, ku kjo do të gjenerojë edhe mandej edhe punësime të reja në sektorin e prodhimtarisë, po ashtu edhe në sektor të që kanë ndikim. Sa i përket gjitha këto rekomandimeve, AKB për 17 vite me radhë ka qenë zë i fuqishëm, ku në fakt kemi adresuar dhe deleguar që të ndryshohen politikat favor edhe krijimin e ambientit më të volitshëm afarest, që të kemi produkte cilësore, që t'i ruajmë dhe të mbështesim prodhuesit e Kosovës dhe të kemi produktet tona, t'i konsumojmë produktet tona. Faleminderit. Faleminderit, nderuara Lume. Përshëndetje të nderuar pranishëm. Përshëndetje për stafin këtu. Si që tha kryetari, unë jam një prodhues i ka hershëm periuda me një herë mas lufte, prodhues i lëngjeve naturale në tetrapak ambalazh, po edhe grumbulluese për punuesi pendhe manore. Neve puna po na het mirë, relativisht politikat fiskale janë përmirësu kohën e funit, po presëm që vazhdimisht kjo qeveria dhe organet apo institucionet tona relevante që të krijojnë kushte sa më të mira, që ne të jemi të konkurrueshëm, të jemi barabartë me prodhuesit tjerë të rajonit, po tash edhe me prodhuesit tjerë të Evropës. Unë besoj që prodhuesit në Kosovë i kanë kalu fazat emergjente, tash janë të konsoliduar, tash kanë produkte cilësore, kanë eksport serioz, qoftë në vendet e regionit, qoftë në tregun e Bashkisë Evropiane, po edhe më gjerë. Prandaj dëshiroj që qeveria të krijojë masa edhe më stimulative, që të jemi në hap me kohën, që të jemi konkurent me prodhuesit e rajonit dhe të arrisim dinamizimin, sepse duke rritur qëndrueshmërinë ekonomike, duke u rritur ne si prodhues, kontribuojmë në buxhetin e Kosovës, gjenerojmë vende të reja të punës dhe integrohemi sa më shpejt në prodhues tjerë që janë të Bashkisë Evropiane e na veç me prodhimet tona, me produktet tona, tash jemi prezent në gjitha këto tregje përveç Serbisë, po edhe në tregun e Bashkisë Evropiane e më gjerë. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zoti Bashke. Zoti Osmani, ju si prodhues vendor, sa keni vrejt, sa keni shtu prodhime dhe keni shtu dhe të reja punës? Ne i kemi... Po, ka ndiku taksa? Ka ndiku, shumë pak ka ndiku taksa, me thonë shumë sinqeresht, prej kondit tonë, apo ma mirë me thonë si nga sektori jonë, sepse na vetë kemi qenë konkurent mrena për mrena Kosovës, i kemi disa të lashen kuptimin e transportit që është dashë me bo zgjidhje dhe alternative, dhe një pjesë të ambalazit ne tash e sigurojmë prej veneve të Bashkisë Evropiane, e ka qenë një fabrikë e tillë që është me pronësi e suedezve, gjermanëve në këtë rast. Kemi bo alternativë, na kushton transporti, transporti o rritë për i kur janë masa në fuqi,
Përndryshe ne vazhdimisht jemi rritë edhe kur s'kanë qenë këto masa në fuqi, si sektori jemi mjaft i zhvilluar në Kosovë. Unë e besoj që reciprociteti edhe në këtë rast, masa që është marrë nga qeveria, ne si biznesi kem kërkuar shumë ka herë, domethënë për vitin 2003-2004, ne kem kërkuar vazhdimisht që të kemi reciprocitet me Serbinë, sepse sigurisht ju kujtohet viti 2008, kur është pavarësuar Kosova, ne kem pas të lashe me Bosnë-Hercegovinën, sepse na u dashtë, nuk na u ka leju të kalojmë as tranzit për Serbi, na u ka rritë transporti, na u ka rritë shpenzimet, po me përkushtimin tonë të vazhdushëm, i kemi të kalu këto pengesa dhe sot qëndrojmë mirë. Që vazhdojna me hulumtime tjera që do të publikohen javë të ashme. Faleminderit. Faleminderit për protokollin e juaj. Po, del këtu dhe, te këtu i morësh me...